Pra Rama është, nuk besojmë që është aq budallas, sa që njerëzit e vetë më të afërt. Njerëzit më të rëndësishëm të qeverisë, figurat më të rëndësishme të qeverisë, dhe jo vetëm kaq, por edhe figurat të rëndësishme, figurat, domethënë njerëz ka të rëndësishme aty Murer Gys. Aty është Rama, Rama dhe vetëm Rama. Zoti Baçi, më lër të vazhdojmë valla, çfarë pse? Më për të ndihmuar më shumë, për të ndihmuar. Po çfarë? Po nuk po ndihmon ti, po përmijet pengosh, domethënë. Po jo. Ata dëgjojmë ta mbaroj një fjalë sesh edhe me Skype se për Lelën derdi pa keq, tani ta dëgjojmë te Mërtiri. Se Joni është edhe Mërtiri. Po. Të gjithë tanët janë. Po pra, janë tani po. E pra, e po çat se mund tani jam Mërtiri. Ja përfundoje. Pra, do të thënë ti thua që mirë, ok, pra, do të thënë është për mua është budallëk i madh mendosh tash që Rama njerëz të vetë më të afërt i shiti si të korruptuar. Para zgjedhje me qëllim që t'ju tregoj shqiptarëve që unë pastrova se i sulmova ti. Po ishte dukshëm korrupsioni i tyre Murer Gys. Nuk i mbante dot dhe të donte. Po prit pra të mbaret të shkretën, një sekond, lutem. Pra, do më thënë, ndërkohë që në fakt a i ka mbrojtur ato, sa njërë da i në mbrojti, do më thënë, i që zëmës komunistin, si ka, Arben... Ahmeta. Në emrin tash. Dhe prapë mbrojti të gjithë po i mbron, siç po mbron Xhaçkën, i ka mbrojtur gjithë para deri në momentin që si mbronte dot më. Pra Ramës i kanë shpëtuar nga duart, edhe kjo është e qartë. E para kjo, e dyta, po mirë, pse duhet sulmoj krimin organizuar që po i mbledh vota në terren, se këta nuk me këta nuk pozon ai afër. Po këta pse i sulmon ai? Se unë besoj që këta janë edhe më të rëndësishëm, sepse këta vjedhin vota për Ramën, këta blejnë vota dhe këta janë themi oksigjeni kryesor i Ramës në zgjedhje. Pra, do të thonë, ka një gjë të qartë të mes dhe shqiptarët e kuptojnë besojun që Spaku nuk kontrollohet nga Rama. Përkundrazi, Spaku i ka dalë nga duart e Ramës. Ndikohet fort nga Rama. Mund të gjesh një fjalë tjetër. Po nga Rama, po të kronon edhe Rama nuk do bënte komisione për po më fal. Apo po po, me ty jemi Mërtiri, me ty e kam në ç aspekt? S'do bënte komisione thua për të kontrolluar drejtsinë. Çu do dalë? Komisioni Xhafa është komplet për të penguar Spakun, është një përpjekje që po bën ai për të ndryshuar ligje, për të çojë se ku do dalë, po ky është qëllimi i dukshëm. Tani nga ana tjetër, po e ka thënë sa ana tjetër. Po. Ka një gjë. Komisioni vërtet. Nuk mendoj që Rama nuk ka thënë atë. Ja, ja, ta mbaroj Mërtiri, sa nuk na ka dëgjuar 30 minuta dhe të kemi pak respekt. Po, Mërtiri. Ja, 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 ta dëgjoj. Mërtiri, po. Komisioni nuk bëhet në rast se do ta kishte në dorë, thua. Po pra, unë e para, e dyta, unë nuk mendoj që Rama është budalla që të heq një shans kaq të artë që ka që të ketë përballë Sali Berishën, që cilën e mund kur doj. E mund kur doj sepse e ka mundur me 1 milion vota më parë. Jo, zoti Baçi tha ne i fitojmë zgjedhjet. E mund kur doj thua ti? Po normale. Tash kjo këto janë ëndra këtu. Do ta shikoj zoti Mërtiri. Tani, unë besoj që logjika do që zoti Rama kërkon t'ia zgjasë jetën zoti Berisha, sepse duke i zgjatur jetën zoti Berisha, i cili është një lider i korruptuar tashmë me të paktën me dosje hetimore, i cili dihet shqiptarë që ka pasur qeverit shumë të korruptuar. Dosje hetimore e falsifikuar. Unë besoj jo shumë qesharake si dosje, aq sa dhe më të palexuarit kur e lexojnë atë dosje, shikojnë ato fakte, e shikojnë që është një goditje politike dhe asgjë më tepër. Të lutem, unë mendoj që është dosje shumë serioze dhe mendoj që është qesharake. Këtë vlen ta diskutojmë, unë po shtroj argumente. Tani, e dyta, unë nuk, pra, zoti Berisha, duke qenë i akuzuar, duke qenë non grata, duke qenë në 80 vjeç, duke qenë ndritare, duke qenë i përçarë, duke qenë denoncusi më i fortë dhe më i fuqishëm i gjitha aferave ku denoncon me emër dhe me mbiemër, duke qenë denoncusi më i madh i aferave korruptive të mazhorancës dhe të kryeministit, duke qenë një nga njerëzit më dominus në politikën shqiptare dhe ndërkombëtare, shpesh herë, po mërë po, edhe planetare, po mërë po, po mërë po, a ka mund si të ludem, unë nuk po them konsideratat e mija po tuat për zotin Berisha, nuk po flasim për këtë. Jo konsideratat e mija, fakte, fakte. Po pra, po, dakord, dakord, në sytë e shqiptarve, zotin Berisha, një lider që në 2023-in, pa vull, pa sigën, pa flamur, pa komisioner, pa financa, dhe arritmë të mirim 600.000 vota. Treguam se kush ishte opozita, dërsa i ish lider i ytë, për shëndë, mori sigën, flamurin, gjitha dhe iku. Mërtiri se jam drejtë fundit, po. Në gjithë të lu 700, për e pasen e mund përsa ne? Në qofë se... Në qofë se këtë... Në qofë se këtë... O kullur, këtë... Në falë, se të gjoj... Në qofë se këtë... Këto argumente që them unë dhe jenë pabesushme, ti vetë nuk do më dërpise. Fakti që po më dërpret, të regon dhe që nuk po më lëtë flasë, nuk është se thjesht po më dërpret. Ja, pra, për të folur folë, nuk është se të ndërpres, thjesht thua të paqena. Dhe unë po të thëmë një të vërtet që e kuptojnë gjithë, e kuptojnë letësisht gjithë.
Tani, në këto kushte, unë nuk po flas që Berisha e ka denoncuar apo nuk e ka denoncuar Ramën. Nuk është kjo që po them, unë dhe po këmbull kot te kjo. Unë po them, Berisha nuk e mund dot Ramën të sigur, jo ta denoncoj, po sigur mos flerë gjumë 24 orë 24, ta mbaj kamerë ndezur, Big Brother, dhe vetëm denoncoj, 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 nuk e mund dot Ramën. Nuk e mund pra sepse thash, është non grata, është non grata, jo vetëm Amerikë. Mos e numëroj prapë nga fillimi, i dim. Është izoluar politikisht, ka humbur me 1 milion vota, ka përçar partinë e vet, është çfarë pengesë sjell se është non grata? Se kuptoj dot. Çfarë pengesë sjell që është non grata thotë? Munges kredibiliteti që një lider, drejtuesi opozitë, ai i cili në pretendon fakt ka treguar krejt të kundërtën në këtë kohë. Është qytetarët kanë reaguar ndaj padrejtësisë, siç po reagojnë edhe ndaj padrejtësisë që bëhet tani nga SPAK-u i reformuar. Po, vetëm 30 sekonda, po Mërtiri. E dyta, ajo që po bën Berisha nuk po lufton Ramën. Berisha është duke luftuar SPAK-un. Vetëm Berisha po lufton Ramën. Po fal të mbaroj, lutem. Pra Berisha është tashmë, po të shohësh natë ditë armiku i Berishës është SPAK-u. Armiku i Ramës kush është? Berisha, jo. Armiku i Ramës është SPAK-u. Ja pra se zoti Baçi këtë po të thotë Mërtir, mos bëjmë sikur nuk e kuptojmë. Zoti Baçi po thotë që Rama e kontrollon SPAK-un dhe prandaj i godet të dyja. Pra, këtu apo jo? Po pra, sa e kuptova. Një sekond, një sekond. Un po them të kundërtën. E kuptova më tash se ti. Rama, SPAK-u po godet Ramën dhe Berishën. Okay. Berisha dhe Rama po godasin të dyja palët SPAK-u. SPAK-u po godet ata që i thot Rama brenda Ramës, okay, edhe opozitën. Absolutisht nuk godet Ramën asnjëherë.